Aksi rrugor nga struga drejt qafthanës, një nga arterjet rrugore më të rëndësishme në vend, ka degraduar tërësisht. Vetëm disa kilometra e gjatë, por duket sikur rruga nuk mbaron asnjëherë për shkak të dëmtimeve. Janë krijuar vrima të mëdha dhe arnime në çdo metër. Rruga në këtë gjendje është prej disa vitesh. Përveç transportit dhe bizneseve që kanë dy vendet fqinje, kjo rrugë më e frekuentuar është gjatë verës nga qytetarët që bëjnë pushime në Shqipëri. Jemi në rrugën magjistrale e cila lidh strugën me kufirin Qafthan. Kjo rrugë prej dekadave është e shkatruar dhe janë krijuar gropa të mëdha, andaj veturat detyrohen që të kalojnë në kursin tjetër për të shmangur ato, sepse disa nga ato si kjo prapame janë edhe të pakalueshme. Ka pasur premtime të shumta nga autoritetet, por pa një afat të caktuar për sanimin e kësaj rruge. Për këtë rrugë autoritetet disa herë kanë dhënë premtime se do të sanohet, por deri më tani asgjë konkrete nuk është ndërmarrë. Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Blagoja Buçvarski si duket nuk ishte i njoftuar me gjendjen e kësaj rruge dhe premtimet që i kanë bërë ish ministrat e kësaj ministrie. Ova informacija posle sredbata so direktorot na javnoto predprijatije za državni patišta, koja ke se zapoznam točno so ova delnica, ke ve informirame za sustojbata so ova delnica i ke napravime se za da prodolži so realizacija da se raboti na otpočnuvanje na izgradu na ova delnica. Rruga është kthyer në një problem serios edhe për banorët e fshatrave përreth, të cilëve u duhet të kalojnë çdo ditë aty. Situata për përdoruesit e rrugës bëhet më e vështirë gjatë natës. Kjo për faktin se dëmtimet dhe gropat nuk shihen. Në vitin 2018 banorët e fshatrave përreth kanë protestuar duke bllokuar këtë rrugë, por siç duket kërkesat dhe protestat e tyre janë një arritje e mbetur në tentativë.